Në orën 10:34 minuta, në aeroportin e Rinasit, ka zbritur një avion me 64 pasagjerë nga Roma. Tempora arriti të filmoj edhe ekranet që tregojnë këtë fakt. Pasagjerët treguan se janë nisur nga Roma, madje disa prej tyre ngrenë edhe problemet që kanë pasur me anullimin e biletave. Na mbron kjo maska muave? Po, na mbron. Qofse qëndrojmë edhe larg njëri tjetrit, qofse spërkim njëri tjetrit, na mbron. Pa. Ruajmë këtë distancë? Po, delet e prot, delet e prot. Nga Roma? Po, nga Roma. Sa ditë qëndruat? 8 ditë, diçka tillë, 8 ditë, po. Kishte probleme me udhëtimin? Probleme me bileta kena pas shumë. 3 bileta kam pra deri më sot. Se çfarë ndodh? Dje na u bllokuan që Verona u bllokou. Sot kam pre një, mram kam pre një. Nga Roma. Kishi probleme me udhëtimin? Jo farë. Anullimi e bileta e gjëra tjera? Sa dushmë. Sa bileta keni prerë deri sot? Sa kemi? 4. Tranzitin e kishit në Itali? Tranzitin vetëm zbrita i pan tjetër. Kishte kontrole? Nuk ndalova. Jo da shumë, për s'kishte njerëz, jo. Por si ishin kontrolët në aeroport? Cilat ishin kontrolët që ju? Na vunat aparaturën e termometrin që ashtë. Ma të temperaturës. Pas i gjë. Ju kërkuan në një formular, ju kërkuan që qëndroni që në shpi? Po. Qëfar kontrolët shkishe të atë? S'kishe ma si gjëne, unë zbritën në Rome në hipa prapë të tjetë. Po këtu, ju thanë që? Vetëm na kontroluan për temperaturën edhe as i gjë. Mushëm një formular, i dham numrin e telefonit. 64 pasagjerët që udhëtuan nga Roma në Tiranë janë këshilluar nga autoritetet të vetë izolohen. Por çfarë do të bëjnë qytetarët? E çfarë ju kërkuan? Na kanë thënë për 15 ditë mos me dal. Ju çfarë do bëni? Do të rri në shtëpi. Ju kërkuan që të futeni në vetë karantinë? Unë vinë nga Amerika, unë s'kam se të vjeti, unë s'kam zbrit në Italia, s'kam dalë në qytetet e Italisë. Këtu në Shqipëri, ju kërkuan që mos të keni shumë lëvizje kontakte gjatë këtyre ditëve në vime që erdhët nga një zonë që është zonë e kuqe mund të? Atë e di vetë, do thë nuk është nevojë që të biles në gjithë stafi im, ka marrë masat, duke fituar që nga shoferi që dolit nga presi, ka maskë në fytyrë, e ke marrë masat që edhe ne atje të këpuna jonë, pacientet që vinë, njerëzit që vinë, të disinfektojnë duar, të vinë vetëm, jo me shoqërues, të u vendosim e njëherë maska që tjetë, dhe thënë kjo masë.